ndodhet midis Metulës dhe Kyria Shof, është një zonë e cila deri mbrëm kontrolloi nga ushtria izraelite këtu, pra mbas me ishte poso bloku i fundit, tani më me zhvillimet e fundit janë sposuar luftimet më në veri, rreth 1 kilometra gjysmë deri në 2 kilometra më këtej, kështu që u sposuan dhe poso bllokjet e ushtrisë së Izraelit drejt fshatit Metula. Po vijojnë operacionet e ushtrisë, kanë hyrë me qindra ushtarë të Izraelit, kanë hyrë në territorin e Libanit dhe po bëjnë pastrime kryesisht në zonën Metula, ka më shumë përballje dhe përleshje, por duket se situata është në kontroll pikërisht sepse ushtria izraelitit gjatë këtyre ditëve kishte punuar për të identifikuar gjithë pozicionet e Hezbollahut dhe për t'i goditur ato brenda pak minutave sapo mbrëm u dha urdhri. Natyrisht ka një rol shumë signifikativ edhe fakti që Hezbollahu tani më ka ngelur pa drejtues, janë rreth 1500 me 2000 drejtues të Hezbollahut në të gjitha nivelet, të cilët brenda këtij muaji janë goditur në një mënyrë ose një tjetër dhe natyrisht se kreu i vetë të organizatës Nasralla. Në fakt vendi ku jemi ne në këtë moment tani duket që ka patur përballje, po shikoj gëzhoja të armëve automatike të tipit të kalibrit të rënd ka kudo këtu, ndërsa më tas meje është një makinë shkatruar e Hezbollahut dhe zona është minuar nga ushtria e Izraelit pikërisht për të mos patur frikë se mos nga zonat më jugore do të ketë ndonjë person i cili tenton të kalojë dhe të hyjë në territorin e Izraelit. Kështu që kjo është pak a shumë situata deri tani. Luftimet janë fikse mbas meje, rreth 1.5 me 2 kilometra. Nuk duket që këtu jemi në një pozicion që të mos jemi kollaj prej snajperave. Dhe kjo është pak a shumë situata. A keni mundur të mësoni diçka sa i takon lëvizjes së radhës së Hezbollahut pas goditjes që morën me eliminimin e kreut të tyre? Ata po organizohen, gjithsesi duke se tani më kanë ngelur më vetëm se kur, sepse po braktisen nga të gjithë aleatët dhe ishë aleatët e tyre. Ushtria e Libanit duke se nuk do të bëhet pjesë e luftimeve, ndaj dhe është tërhequr nga në pozicionet e saj që kanë qenë në kufim me Izraelin, mbrëm në darkë në momentin që po hyjnë të ushtria e Izraelit në teritorin e Libanit, ushtria u largua rreth 5 kilometra në brendësi. Mësohet se ka patur një kontakt me disë shefit të shtabit të ushtrisë Izraelit, shërbimeve sekrete dhe shefave të ushtrisë Libanit, të cilët kanë dakordsuar të rrëqen e forcave të Libanit pikërisht për të mos bërë pjesë e konfliktit. Në fakt, Izrael ka qenë shumë e vendosur lidhur me ushtrinë e Libanit, nëse ajo do të qëndronte në pozicionet e saj, atë do të konsiderohej si aleat i Hezbollahut dhe do të sulmohej. Dhe tani kemi vetëm një viktim në radhët e ushtrisë libanese, ka qenë dje gjatë ditës ndodhi një incident, një ushtar libanez në bordin e një motociklete do të ishte zbulues me sa na than shefat e operacioneve këtu, po udhëtonte për gjatë vijës së kufirit pikërisht në Metula, aty identifikua nga snajperët izraelit dhe u ekzekutua. Ndërkohë, po këtu në vendin ku ne ndodhemi, Sidrela, dëgjojnë vetëm dronët dhe helikopterët, duket se Izraeli ka totalisht kontrollin e situatës dhe nuk ka asnjë mundësi askush të hyjë dhe të dalin në kufi pa u verifikuar dhe pa u identifikuar. Tani presim se çfarë do ndodhë. Në fakt, në Metula ka patur edhe përleshje trup më trup një moment, por duke se izraelianët janë më të organizuar dhe i kanë shtyrë mbrapa forcat e Hezbollahut. Dron, helikopter, na tregove gëzhoja, na tregove edhe deri diku se si mund të ketë ndodhur eliminimi i kreu të Hezbollahut, por jam shumë kurioze nëse mundesh Bibe për para se të të falenderoj të nga të regosh reagimin më të fundit të Netanyahut, i cili duket i prerë sa i takon hapi të radhës që do të ndërmarë Izraeli, apo jo? Netanyahu në fakt duket se është ai pikërisht që tani më shfitues i madh i përsa i përket arenës politike, si në vend, ashtu edhe në diplomacinë ndërkombëtare, tregoj vendosmëri, tregoj që Izraeli nuk bën shaka me askënd, kushdo e dëmton apo e kërcënon, Izraeli jak merret. Në fakt, me urdhër të zotit Netanyahu, dje është urdhruar një sulm në zonën e Siris, ku ekzekutuan tre antarë të lartë të Hezbollahut, me styre i ka qenë një prezantuese televizive, si edhe ka patur sulme të tjera, kudo, sulme ka patur në Irak dje,
prap në kuadër të ofensivës kundër forcave të Hezbollah dhe kundër Hamasit apo organizatës për shërimin e Palestinës. Në këtë moment që po flasim tani filluan sërish të shtënat Sidorella, duket se do të vazhdojnë. Pra zoti Netanyahu ka gjithë komoditetin e tij për të vendosur tashmë ai rregulla, sepse makineria e luftës së Izraelit duket se është më e fuqishme se kur, dhe fakti që edhe Irani nuk ka reaguar dhe tani tregon që ose kanë frikë nga një reagim i përgjithshëm më i zgjeruar, ose kanë rënë prej e presioneve të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Izraelit, sepse fakti që u ekzekutua Nasralla pikërisht në një vend i fshehur, në një bunker 20-25 metra në tokë, tregoi që Izraeli mund të arrijë kudo në çdo moment dhe për çdo arsye mund të ekzekutojë dikë. Gjithashtu, Izraeli mundi të sulmojë dhe pozicionet e militarëve të Huthit në Jemen, duke shkatruar një infrastrukturë mjaft të fuqishme që ata kishin. Kështu që zoti Netanyahu është shumë komod për të vendosur pra rregullat ai se çfarë do të ndodhë. Ajo që ne po mësojmë është që operacioni i ushtrisë izraelite do të jetë me dy faza. Faza e parë do të jetë hyrja në territor rreth 5 kilometra dhe pastaj do të ketë një pasi të spastrohet zona aty me qasa mund të arrijë deri 20 kilometra deri në lumin Litan, aty ku do të pritet të ndaloj ushtria e Izraelit dhe të krijojë një zonë të çmilitarizuar pikërisht për të siguruar atë që zoti Netanyahu tha më herët, të kthimin e banorëve të fshatrave të periut të Izraelit në banesat e tyre.